Një shvillim nga Partia Demokratike, i cila këtë pasdite ka mbledhur kryesin e saj, sigurisht për të marrë edhe disa vendime për miratimin e ndryshimeve në statut, të hartuara vetëm pak ditë përpara mbledhjes së Këshillit Kombëtar të 30 majit. Por për të mësuar më shumë në lidhje me këtë zhvillim, kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Kjoseli kolegen tonë Razila Myslimaj. Mirëmbrëma Razila, është mbledhur kryesia, çfarë diskutohet, çfarë miratohet sot, të gjitha zhvillimet që na presin? Mirëmbrëma Migena, në fokus të mbledhjes kryesisë të Partisë Demokratike janë ndryshimet statutore të shumë përfolura, ndryshime që janë bërë me dije vetëm pak çaste më parë, pasi deri më tani eksponentët e Partisë Demokratike janë kujdesur të mbajnë diskret çdo propozim, ndonse në fakt nuk prek linjat kryesore të statutit Partisë Demokratike, por do të jenë më së shumti ndryshime të karakterit organizativ dhe teknik. Kjo mbledhje kryesisë, e cila siç tha edhe zoti Berisha në fjalën e tij të hapur për media, do të jetë mbledhja e fundit e kësaj kryesie të mandatuar, pasi Partia Demokratike do t'i nënshtrohet një procesi zgjedhor, pra do të kemi zgjedhje në çdo qelizë të saj, duke nisur nga organet më të larta drejtuese deri tek sigurisht qelizat bazë të Partisë Demokratike, sesionet dhe grup sesionet. Ajo çka vlen për të theksuar nga kjo mbledhje është se janë 3 pika në rend të ditës. Pika e parë është ajo për ndryshimet statutore, çka mbetet për t'u parë nëse do të miratohen unanimisht nga kryesia e më pas t'i kalojnë kuvendit të 30 majit për vullosjen finale, themi kështu, apo do të ketë objecione nga anëtarë të kryesisë për mënyrën se si mund të përshtaten apo ndryshohen këto ndryshime statutore. Do të shqyrtohen po ashtu emrat e propozuar nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha për kandidat të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, cilët do të votohen gjithashtu nga kuvendi i Partisë Demokratike, dhe pika e tretë në rendite është ajo për organizimin e kuvendit të 30 majit, pra vetëm pas pak ditësh. Ndërsa për të ndalur Migena tek ndryshimet në statut, unë do doja ti sillja në mënyrë të përmbledhur, duke evidentuar këtu faktin që nuk preken dy prej çështjeve më kryesore siç janë primaret, edhe pse ka patur zëra dhe ide të ndryshme për heqjen e primareve, pasi nuk konsiderohen nga një pjesë e Partisë Demokratike nuk janë konsideruar, le të themi, efektive, apo Neni Basha, i cili gjithashtu nuk ndryshon. Do të kemi fuqizim të diasporës shqiptare, fuqizim të rolit të grave dhe vajzave në parti, duke rritur përfaqësimin e tyre me 30 deri në 40%, ngritjen e një komisioni seleksionimit kandidaturave për deputet dhe kryetar bashkie, përmirësimin e organizimit bazë të partisë dhe forcimin e kolegjit kryetarëve dhe grup seksioneve, njoja e një statuti të barabartë për të gjitha organizatat partnere të partisë, mbrojtje të dhënave personale të anëtarëve të partisë, si dhe saktësimin e rregullave të shkarkimit të kryetarëve të degëve, duke i siguruar atyre, le të themi, kështu një mbrojtje më efektive dhe garanci për qëndrimin e tyre në detyrë. Këto janë ndryshimet kryesore. Mbledhja, pjesa e parë, fjala e hapur e zotit Berisha ka përfunduar tashmë dhe kryesia vijon mbledhjen me dyert të mbyllura. Faleminderit Razila për momentin, nëse do të kemi të reja do të lidhemi sërish së bashku nga seria e Partisë Demokratike, kishim kolegën ton Razila Myslimaj.